Interi eliminoi Barcelonën në gjysmëfinalen e Champions League-s, Zikajtri të luajë në finalen e Minihut, ndërsa pjesë e tyre ishte Kristian Aslani. Mesuflori shqiptar nuk ka fituar minuta në dy gjysmëfinalet me Parçën, megjithatë pas ndeshjes ta fjalën e tij. Jam shumë i lumtur, e dinim që ishte ndeshje shumë e vështirë, por jemi shumë të lumtur. Kam 3 vite këtu, 2 finale Championsi, edhe pse po luaj pak, por jam i lumtur. Kemi një finale për të luajtur, tani kemi kohë edhe për kampionatin. Kur nuk e di çfarë mund të ndodhë, por jemi të lumtur për këtë finale. Kanë qenë 2 ndeshje shumë të bukura edhe për tifozët edhe për ata që ishin në shtëpi. Jemi të lumtur për spektaklin që kemi dhënë, por edhe Barcelona ka luajtur shumë mirë, skuadër shumë e fortë. Por jemi të lumtur që kemi shkuar në finale, tha fillimisht Aslani. Keni shumë mbështetës në Shqipëri, Kosovë dhe gjithandej ku ka shqiptar. Cili është mesazhi yt për gjithë mbështetësit edhe pse do të dëshironin të shikonin në ndeshje? Është normale, por nuk më intereson. Jam i lumtur që skuadra më ndihmon çdo ditë. Për të gjithë shqiptarët jam pa fjalë. E dim çfarë kanë bërë shqiptarët në Europian. Gjithë tifozët i falenderoj edhe tani gjithë kosovarët. E dim që për një muaj kemi ndeshje shumë të vështirë në shtëpinë tonë, në Tiranë. Presim tifozët sepse na duhen.